i dashur, o ti respektuar, ka vjen kjo që ata që i shërbim karjeristave të thellohen robni ma fell, ka vjen kjo? Ai që ka ble robin pazar e ka ble për krije, për krije, ka nge, për krije. Ai që t'ka ble ti, ai karjeristi, ai t'a ka ble zemrën. Ai t'a ka ble zemrën. Sa ma i besushëm të t'jesh, atë shërptor ma i forte ati je. Sa ma fell t'kishe hi, e mi në regullë më rëndash. Qishe arrin ato pra, qka bojnë ato? Ka thonë, në për dy mjetave, Imam Ghazaliu, rahimahullah, në librin Ihya Ulumuddin, ka thonë, në për me dy rrugëve arrin karjeristat këta. Ka thonë, e arrin në përmet propagandës votimeve edhe në përmet propagandës premtimeve. Kështu ka thonë Gazaliu. Këto e arrin karieristat kështu. Në përmet propagandës votimeve dhe në përmet anës propagandistike të premtimeve. Ska kjo fjallë, kështu e në këtë di fjallë. A i thot pra, kështu, para votave, diavë një mujtë, diavë thot, nëse mund votoni, kështu, nëse mund votoni, këtu pari kom me lullëzu. Edhe ti, kër je i hopt, je i hopt të tërë. Më një arën, në këtë vend, janë njës me pahane, më në udhën me ljule. Pite shpija, alat. Se, jo shaf, po e para shaf, apo? E para shaf se këtë ljule. Kër të para shaf është këtë ljule, janë njës me të lujtë një sen mrena në zemër, e ka emni në dashurin dhe ati që po fletë. Në dashurin dhe ati personit që po duhet me aqit votat. Sa i thot këtu pari ka me lullzu. Thot këtu pari në këtë vend ku do t'je mund deputet apo kryetara, ministra, shfare do kohë dishka. Thot këtu keme i pa, nëse unë, apo nëse unë, keme i pa o gjakët ka 300 metre. Edhe ti e del më njëherë fabrika e cevave, e kozharës, e likurës, fabrika patligjonave, e repave, e sheqerit, fabrika salsës, janë njës me pa qesët, e miqurinit mush me plët me prazë fatë, veç i andrën ato t'u i bajt, t'u i qu për Gjermani ka 8 mar kilogrami, edhe janë njës ti me dalë në Greqi me shku me gjetë farat prazëve më njëherë, se punullëzën fabrika t'u njësën. Pra të hinë ti a i person me zemër, me fjalqera, a i ta ka ble zemërën për sfati ta ka ble. E ti qka e bo këtu? Këtu je robnu, po je robnu falë. Kjo anë për me të propagandës votimit, edhe premtimit. A i premton, kur të vione, gjadot kanë me qenë kejt ka 4 lenta. Ka 4 lenta. Keme hec 100 km në orë në për katon. Zare do gjemë mëndun se qështu gjelë në këto ullët e tona për i qojnë ka 100 metra. Zare për javë qetë kamera se a bo. Mësë për javë qetë televizori se a shkë kjo punë e krime. Shqyqoni halame gropa, kur gjohë sa bo, ma ka dalë pa kërët. Se sa bas një sen, lirono se të qërë paskën maqineri shumë fuqishme me të bo robë pra. Karjerista me një fjallë, me të bërë robë. Deri ku shkojnë këto, hëgjo, pra, a ke mundësimin a kalëzut, deri ku shkojnë këto? Këto shkojnë aqë largë. Këto shkojnë aqë largë. Këto shkojnë aqë largë, edhe njëherë po thamë, sa që ti vritësh, a i këndonë. Se a i ma në fundë të thotë, për një njeri si unë me arë me bo këtë lullëzime dhe këtë zhvillim, pse po shkoj këndi kur bana kur gjosa kjo pun. Edhe me ndonë popri pastaj se në me këta duhet me arsjetu, me në vërtet kjo duhet me arsjetu, se po lullëzoj. Lullëzoj një një metre e gjysë ma di para shkallve, në përsitëm e në botë. Po e lullëzoj në gratë, të shpia. Një di metre para shkallve, lullëzoj, më talon, ku të hesh në borë ka lullëzoj? Një di metre para dirve a ka lullëzua ban me naleju me pyt. Një di metre para dirve të mdoja a te posht a ka lullëzu. Karjerizm në qenë ka pra. Definicioni i karjerizmit me ndërtu një vend unë zemrën tane. Nëse që këtë e ke majtë me në tamam. Unë me punu pra që të ndërtoj një vend unë të banoj në zemrën tane. Nëse arri këta, dhe jam karjerist, nëse arri këta që unë të bëj një kopsht, të jetoj në zemrën tonë,
tamam e kam arrit me të robnu me dëvun shërbimin tem. Ashtë turpi ma i ma i njerëzve që munden me bon këtë bot, nëse ato veprojnë njerëzit me i shëndru në njerëz që i shërbejnë ative. Kja është defekti që i ka zonë muslimanët. Kja guri i mullinit që i ka ramë biqafën e muslimanëve, edhe ajë mos për i lenë me ngrenësit ata. Pra ta, një djetar e gjiptas, rahmetullahi ta'ala, ale i ka vdek, në vitin 1964, a i tha, me një libër të vetën tha, nëse në dikush donë me ditë prej njerëzve, qëllimi finali islamit për shka është, pse islami është në tokë, pse Allah u këtë fejë pruni. Qëllimi final, definicionin ma i shkurt edhe ma i qartë, në islami ka ardhë për një qëllim krejtë, qëllimi ati është me i liru njerëzit prej robnijës njeriu njeriut, po me i bo robni njeriu Allahut. Për këtë ka ardhë islami. Nëse më ka pa muë të i robnu njeriut, ka ardhë islami me mëzirë për kësaj krize, me i robnu Allahut krijusit. Për këtë ka ardhë islami. Pra votën kuj dush me aqit? Ligjit Allahut. Nëse ligjin e votën, pra ka ligji jeme dhe i oti dhe i Allahot. Nëse duesh me votu, pra cëllit ligj duesh me avan votën, ligjit Allahot gjëlle gjëlelu hua gjëlle shanu. Nëse ja jak ligjit tem që kam vune votën, qka ke bo? Qka ke bo, pra? Ati qka ke bo? Në këtini pluhën për me latë e shë a ka e në biljana. Në qese pluhën për me latë e shë a ka e në nëmo. Një qeter e ka emnin gold, një e ka emnin fax, e loj loj mësticek, se ato janë loj loj fabrik. Unë i kam pru di një gjami, një e ka emnin biljana, një e ka emnin fax. Edhe tash të kam lën ti e paraktive dive me votu këtë njonin piktive. Kur ta votojsh ti, të me aj paqeti i kam zonë këti qetri që ka me bo. Nëse se ketë qarë, kur ta thjeshtojmë, shtit të kalëzoj. E merë vesh nëse se këtë di që ka thamë. Aty në brit, aty i pacjeti që kruud rruga e përdorimit, mënyra e përdorimit. Një këmish e barë, një lukë të pasulit, në temperatura 38, kështu dush me lo. Thëmë unë e pra, leje këta, kjo këtë di, unë për thëmë, një kaci, duhet me një kaci pluhën me la një mendil temperatura 400. Unë ja kam qitë kështu shortim. Unë e kam vendosë kështu. E ta shti bërë shumë i me që më këtë rastë e rëzunali hoqë pak. Ti e hoqë, ti si di këto punë. A thuti, a thune si di. E po hajde pra, po mirë mi vashë. Këndë për më dëgjojmë për me përdojrë këta. E ti e aq i menqër, aq i zgjuhët edhe më thunë muë. A ti ingjinerin që e ka përpilu pluhënin. A e di, a e ka shkrujt 40 grad, një këmish, një lupë, të në bërë. A e di, e në regull pra, a i që e përpiloj plunin, pu dash ka na me votu ligjin e ati përpilusit, e tash ti unë kërë për të flasë me votu ti ligjin e krijusit, pse ti për e votën ligjin qeter pra? Këtu dole i menqur, e pse në këtë fushën qeter ti s'më dole i menqur?